Mirëmbrëma të ndëruar janë i me lajme në klanë maqoni. Oferta e BDI se kush humë zgjedhjet të tërhiqet nga politika, vazhdojnë të shkaktoj reagime në skenën politike në vend. Vëmërë dhe pëmëne e pajtojt me këtë sfi duke pretenduar për përryma brenda integristëve, nga BDI akuzojnë për koordinim të vazhdueshëm midis vëmërë dhe pëmënes, levicës dhe opozites shqiptare. Vëmëro dhe pëmëneja është faqë dilema nëse oferta që humë në zgjede të tërhiqet nga politika është qëndrim personal i kreshnik bekteshit apo ofert partijake e bdi Ma Madje, nga opozita Macedona se pretendojnë se brenda integristëve ka rrima që dëshirojnë fundin e karierës politike të liderit Ahmeti. O qigle, në ima struja vë dujë koja najavuva i posakua krajna politiqka të kariera në Ahmeti është e qartë se ka rryma në BDI që paralemrojnë dhe duan fundin e karierës politike të Ali Ahmetit. Ne nuk e ka këtë, sa i takon ofertës, vë do pëmëneja e ka të qartë se do të jetë fituese e se zgjedive. Shpesojmë se BDI nuk do të heqë dorë nga kjo kërkes, që humbësit të pensionojnë nga politika, dhe për këtë të qështje, do t'i inkurajojmë që jo vetëm përmes deklaratave, por këtë t'a bojnë edhe në suazat organeve partijake. Nga ana tjetër, BDI-a -ja përmend koordinimin e vazhdueshëm siç thon të opozitës shqiptare me liderin e VMRO të PMNES dhe atë të Levicës. BDI-a -ja, këtë pohim e mbështet nga intervista e Hristian Mickoskit në Klan Maqedoni, ku siç thuhet, aj i bën thirrje opozitës shqiptare që të mos merren me kërkesa nacionaliste shqiptare në nëmi së thëmë dhe këtreba, e, Unë nuk mendoj se opozita shqiptare duhet të hyjë në kurthin e vëdëis dhe të shkoj me retorik të ashpër në baza nacionaliste. Mendoj se kjo është gabim, sepse në atë mënyrë ata do të luajnë në në terenin e vëdëis. Si pas vëdëis, Mitzkoski, Apasjevi dhe opozita shqiptare tashme kanë rëmbullakuar bashkëpunimin dhe të njëtit me vëdije janë rështuar kondër Evropës dhe për Rusinë. Intervistët thonë se kjo dëshmohet edhe me sulmet e fundit të koordinuara në adres të Bujar Osmanit, e të cilat qendrën e kanë në Beograd dhe Mosk. Koalicioni vlen ka adresuar kritika ndaj qeveris për të shështje të ndryshme të fushveprimit të saj, tigrat, pashqiptar, por edhe të shështje arsimit kanë qenë temat e reagimit opozitar. Vlen e quajti Kryeministrin Tala Gjaferi simbolik pa rezultate konkrete dhe pragmatike. Në një konferencë për media, Blerant Ramadani zë dhënës i opozitës shqiptare kritikoj qëndrimin e Kryeministri Gjaferi, kur kuj fundit u pyët nga gazetarët se përse në një sitin special Tigrat ende nuk ka të punsuar as një shqiptar. Gjaferi tha se kjo pyët e duhet i drejtoj e digasterit për katës, por për opozitën, ky që ndrim të regon se Kryeministri, në këtë rast, është i pafuqishëm. Nëse kjo në qenë kompetencë ministrisë, Atër ku ishin ministra tuaj si Agim Nuhiu e Zemri Qamili, të cilët kishin kompetencen e duhur për këtë qështje, por që nuk u interesoi as pak qështje e njësi speciale tigrat, ku për shqiptarët dera vazhdon të mbetet e mbyllu. Ndër të tjerat, opozita akuzon bëdejnë se pavarësi se ka drejtuar me digasterin e arsimit për disa vite, nuk ka arritur të mundosoj që në zënësi shqiptarë në disa zona të ndjekin arsimin në gjuën Shqipe, I pyetur se si do të zgjidhë opozita këtë problem nëse vjenë në pushtet, përgjigja nuk përfshinte një zgjidhje konkrete. Ju e ngritët akuzon, po cila do t'ishtë e zgjidhja për këtë, për këtë problematik në rrasë se ju do t'ishtë në në atë postë? Shifën i zgjidhja e shumë e thjeshtë, nëse ka vullnet politikë dhe vendim Ministrisë dhe Qeverisë, që e njëta të zbatojët në aspekt ligjor, atër Atë vullnet politikë duhet të shrujzojnë që e njëta të implementohet në situatën konkrete në qashk. Një nga rastet në fjalë, kur në si shqiptar nuk mund të mësojnë në gjuën Shqipe, është në shkolla në qashk. Ky problem ka mbetur pas gjithje tashme një kohë të gjatë. Angazhimi për pensionistët ka qenë teme për plasive të sot me midis dy forcave politike më të më në vend, lësë dhe më dhe vëmërë dhe pëmëne. Ndërko, partia e pensionistëve më Pendarovskin, ama od mape qo i od za garantirana za oni starcite koji samo kritikuva cinično, ama ništo ne pravat. Kjo deklarat kandidates kandidatës presidencialet të vëmro dhe pëmënes, Gordana Siljanovska Davkova, ka shkaktuar reagimin e socialdemokratëve si pas të cilve, të risale së porit penzionet, vëmro dhe pëmënej dhe Siljanovska ofendojnë të mëshuarit. Lësë dëmëja thotë se gjatë periudu se kaluar ka arritur të rritë penzionet mesatarisht për 6400 denar, kurse ato minimale për 50%. Vako fodnës kon penzionirite e nësot vetën, në primeren. Një sielje e këtil ndaj pensionistëve është pa shembul dhe në nëqmuese. Plot pa përgjësi për një politikan, deputet apo kandidat presidencial, pensionistët nuk gudzojnë të në nëqmuen. Fatkitsisht, kandidatja presidencial e opozitës shëndrojt në fytyr tjetër të vëmëro dhe pëmënes, nuk na duhet të repriza Ivanovit, nuk na duhet që edhe një dekat të blokohem në rrugën drejt Brukselit. Pohimet e gëtila të socialdemokratëve janë quajtë orgënjeshtra nga vëmëro dhe pëmëneja. Opozita zotohet se qeveria ardhshme do t'i rrisë në mënyrë lineare penzionet për 5.000 denar. Derisa lësë dhe mëja nga dhe manipulon duke menduar se ka dikush që u beson, pensionistët nuk mund që me dignitet t'i kalojnë ditët e pensionit dhe luftojnë për mbjetes. Nga këto gënjë është ratë lësë dhe mëzë pensionistët pan vetëm jetë më të keqe dhe varfëri. Ndërkohë gjatë seancës e sot me të këshillit qëndror, partia e pensionistëve ka dhanë bështetje për Stevo Pendarovskin. Si pas kësaj partije, Pendarovski me sukses ka kryër dëtyrën e presidentit dhe komandantit suprem të forcave të armatosura, duke shtuar së në historin më të re, Macedonia nuk ka pasur personalitet më kompetent si kandidat për president. Partit politike, kandidatët për deputet, por edhe kandidatët për president, nuk zgjedhin mënira për t'ju drejtuar opinionit. Kove të fundit mjaft aktiv janë edhe në përjetet sociale. Klan Maqedoni inspektoj aktivitetet në 24 orët e fundit në përjetet sociale të 4 kandidanteve presidencial. Që do nisë një iniciativë, Do të njës që... një iniciativ që se cili bartës i funksionit publik pas zjedhjeve të arshme të ketë certifikim ndërkomtar në nga një bord i përbën nga NATO, Shëba dhe BE. Ky ka qenë një ndër mesajet e kandidatit presidencial të BDI-së Bujar Osmani në 24 orët e fundit në përgjete sociale por jo vetëm kaq. Në profilin e tij në Facebook varen edhe aktivitete tjera. Shpërndarje të linkut të një emisioni debati, paralajmërimi për podcastin e radhës në informale, por edhe oferta që qytetarët të bëjnë pyetje rreth kandidaturës së tij. Presidenti është post mbi partiak, presidenti i gjithë. Dhe sot kam vendosur që të përgjigjem në pyetjet e secilit për jush. Pyetje që kanë të bëjnë me kandidaturën time. Nga në tjetër, kandidati presidenciali opozicës shqiptare Arben Taravari në përgjetet sociale ka shpërndar fotografi të një takimi në Gostivar, pas i tari të përbashkët me krerët e koalicionet të blenë dhe dy deputetet e levizjes vetë me nosi nga Kosova, Abni Deharin dhe Mepail Pajqinovzin. Taravari në profilin e ti në Facebook gjithashtu ka shpërndar edhe linqe të pjesmarjes e ti në për emisionin në televizionet e Shqipëris. Aktiv në përjetet sociale është edhe presidenti aktual dhe kandidati i lësë dëmës Stevo Pendarovski. A ka publikuar pamje gjatë një takimi me 74 vjeqaren Mira Simonovski nga Delceva, e cila kishte arritur të njitet në majën Uhuru në Kilimanjaro, në lartësim bidetare 5.895 metra. Përveç takimeve me nëzënsit me dëgjim të dëmtuar, Pendarovski ka shpërndar edhe një video të pjesmarjes e ti në darka një tarit në shtëpin e familjes Ramadani. Kto nuk janë ditë vetëm për agjerim dhe luqje, por edhe ditë kur duhet të tregojmë respekt dhe kujdes për traditat e ndryshme petare, shkruan Pendarovski në Facebook. Sa më shumë varfëri shpirtrore, aqë më tepër nevoj për fuqi, Kështu thuet në video në publikuar nga kandidatja presidenciale e bëmëro dhe pëmënes, Korda Nësilja Novska Dapkova. Së shpejti do të haprojmë në epokën e re maqedonase, pa ju kjo tem nuk do të ketë sukses, shkruan Dapkova në Facebook duke i dërguar mesajë e pushtetit se tezat për lindja po përëndim para qesin huti nga i sila nuk mund të dalin, logik për disa që nuk e kanë realizuar dhe premtuar dhe që mendojnë se Evropa është qështë që retorike shkruan nga në përjetë e sociale, duke postuar edhe i videon tjetër me mbishkrimin. Arsimi duhet të kryoj mas kruva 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 kritike kruva një, e jo të të gjumësha. Kritiqari dhe sëzdadete, a ne poslushni? Për shkak të zgjedhjeve të dyfishta dhe filimit të fushatës para zgjedhore, nisin kufizimet për zyrtarët. Abuzimet eventuale do të mbikthyren nga institucionet përkatëse. Qytetarët kanë edhe 3 ditë kohë për të kontrolluar listën zgjedhore. Nga Komisioni Shtetror i Zgjedhjeve bëjnë thirrje që qytetarët të kontrollojnë edhe nëse është e nevojshme të kërkojnë ndryshim, futje ose fshirje të të dhënave të tyre nga lista zgjedhore për zgjedhjet të ardhme presidenciale dhe parlamentare. Në prak të zgjedhjeve presidenciale më 24 prill, zgjedhjeve parlamentare më 8 maj dhe fillimit të fushatës para zgjedhore, kodi zgjedhor para shek kufizime para zgjedhore për zyrtarët, ndërmarjet publike dhe shpenzimet budgetore. Në periudhën prej 20 ditësh para fillimit të fushatës zgjedhore, deri në përfundimin e zgjedhjes së presidentit dhe deputeteve në kuvend dhe zgjedhjes së qeverisë, nuk mund të mbahen ngjarje publike me rastin e fillimit të ndërtimit apo vënjes në punë të objekteve të ndërtuara me mjete nga buxheti ose nga fondet publike, ose me mjete të ndërmarrjeve publike, ose personave të tjerë juridik që posedojnë kapital shtetëror. Gjithashtu nuk është e mundur të bëjmë pagesa kompenzimi nga mjetet bugjetore apo mjetet publike që nuk janë pagesa të regullta mujore, as të tjetërsojt kapitale shtetëror apo të nënshruen kontrata kolektive. Në institucionës shtetërore dhe publike nuk do të mund të filloj procedur për punësimin e personave të rinë apo ndërprerje të mardhënjës e punës. Komisioni Antikorupcion në web faqe në saj e publikoj registrin e mjetëve motorike zyrtare të fondeve publike, dërmarjeve publike dhe të gjitha personave të tjerë juridik që posidojnë kapital shtetëror. Nëse personat juridik nuk dërzojnë të dhëna, kështë për këja, pilon procedur kondrëvajtës e në afat prej 15 ditësh, ka skadimi afatit për dorëzimin e të dhënave. 4 vjetori antarësimit të maqonisë e veriut në NATO dhe 75 vjetori i themelimit të aliancës janë shënuar në shtip me ditë të hapur të armatës. Macedonia veriut tashmë është vend i sigurt, ishte mesazhi i ministres së mbrojtjes Slavjanka Petrovska gjatë shënimit në shtip të 4 vjetorit të antarësimit të Macedonisë së Veriut në NATO dhe 75 vjetorit të themelimit të aliancës. Ministria e Mbrojtjes është prononcuar edhe rreth kërkesës për përkujdesjen dhe mjekimin e ushtarëve ukrainas në vendin tonë. Si pasaj, dheri në këto momente nuk kam bëritur kërkesa zyrtare. Do të kemi kujdes që ndima që do të ofrojmë të mos ndikoj në proceset e regultan në shëndetin publik. Një kimi është në kompetenca të Ministrisë së Shëndecis, patëm një bisejt me Ministrinë e Shëndecis dhe shkoj motutje me intensifikimin e negociatave. Mundësia për të formuar një qendër rehabilitimi për ushtarët e plagosur Ukrajinazët e pëmive nga Ukrajina, mendim të vendeve balkanike, ishte teme bisedes me disë presidentit Stevo Pendarovski dhe ati Ukrajinaz Vlodimir Zelenski në takimin e përbashkët në Tiran në kuadrë të samitit Ukrajin-Evropa-Juglindore. Ndryshen, në ditën e hapur të armatës, është i patën mundësi të ndjekin programin muzikor nga orkestri u shtarag dhe nga apër të njihen me pajisjet, pjesë të armatimit, automjetit armatës, mes të cilve dhe automjeti i ri i blinduar GLTV, si të të njihen me aftësit e pjesëtarve të batalionit të porsave speciale. Ministria e punëve të brendshme njoftoj se ka zbardhur rastin e grabitjes të djeshme në Kumanov janë arrestuar dy persona nga rajoni i Shkupit, kurse ndaj tyre do të ngritën procedura për katëse. Policia e Kumanovës ka arrestuar dy persona nga fshati Bukovic i Shkupit për grabitje në djeshme në Kumanovë, njoftoj Ministria Punëve të Brendshme. Si pas policis, bëhet fjal për 28 vjeqarin me iniciale M.A. dhe 32 vjeqarin me iniciale E.A. Ate janë daluar në stacionin policor dhe ndajtyre do të inicohet kalzim adekuat penal. Ata dyshohen se me 15 mars rreth orës 20.20 20 në rrugën Donë Bozhinov në Kumanov me automjetin Range Rover me targa të shkupit kanë goditur automjetin Volkswagen Passat që drejtohen nga 63 vjeqari me iniciale sësën nga Kumanova ku kanë shtënë me armë zjarën në drejtim të ti, i kanë marë valijin me para dhe me vonë kanë djegur makinen Range Rover. Mediat kanë raportuar se viktime sulmit ka qenë një pronare këmbimoreje kurse jo zyrtarish sulmuesit kishin arritur t'i mërë një 150.000 euro, ka ndjekur makinën e sulmit dhe janë aratisur me makin tjetër të panjohur. Ndërko janë zhvilluar në deshjet e javës e 24 në ligën e partë të futbolit. Derbi kryesor u zhvilluar në shkup, ku u përbalën vardari dhe shkëndia. Vardari edhe pas 6 viteve gjysma nuk di për përpitori ndaj shkëndisë të të tovës. Ndesha në stadiumin e Magjarit përfundoj me rezultatin një mënja. Të paret në abandash kaluan vendasit përmes brazilianit Lemos, kurse barazoi Agan Spahic në minutën e 79 të ndeshjes. Ndryshën ndesha ndoshin nga mbi 2.000 tifos, kurse komitet u prezentuan edhe me koreografi të posaxme, por edhe me prohurit që fyese ndaj rivalve të përbetuar. Ndesha nuk do ta meritonte epitetin e derbit të zjart, por që se përfundonte pa kartona të kuq. Omer Ageqi i Vardarit dhe Melici i Shkëndis u përjashtuan nga loja. Në ndeshe qera u shënuan këto rezultate. Voska Sport Shkupi 0-0, Bregalnica Gostivari 0-0, Sileksi Brera 2-1, Makedonia Gjorshe Petrov Tikpeshi 1-0. Nesër zhvillojt ndeshe Rabotnicki Struga Trimlum. Tabeles si i struga së rrugat të lipë dhe shkupime nga 28 pikë, kurse treta rënditet shkëndia me 25 pikë. Gjëti tjekim edhe një artitit kryesor të ditës. Qytetarët kanë edhe 3 ditë kohë për të kontrolluar listën zgjedhore. Në prak të zgjedhjeve presidenciale më 24 april, zgjedhjeve parlamentare më 8 maj dhe fillimit të fushatës para zgjedhore, po të para sheku fizime para zgjedhore për zyrtarët, ndërmarjet publike dhe shpenzimet budgetore. Vomërë dhe përmëneja është faqë dilema nëse oferta që humbës i në zgjedhjet të tërhiqit nga politika, është të qëndrim personali kreshnik bekteshit, apo ofert partijake e bëdis, nga opozita ma që nëse pretendojnë se brenda integristëve, ka rrima që dëshirojnë fundin e karierës politikët Ali Ahmetit. Gjaret Kushner, dhëndri ishë presidentit Amerikan Donald Trump, konfirmoj të premëtën se është afer finalizimit të disa marveshjeve të më dha për pasurit të paluequme në Shqipëri dhe në Sërbi. Ditë zije në Odesa, numri viktimave nga sulmi djeshëm rus arriti njës dhe një. Zelenskri ka thënë se forcat rusi që usulmua në Odesën do të marim përgjigjet të drejt nga forcat e Kjevit. Ju falimderi që në ndoqët, natën e mirë.